Okej, e kemi këtë saus. Modeli është ZRT-510 saus. Tash e marrim domethënë kjo nuk funksionon, tash e marrim që të ndrojmë kablin. Qesëm këtu. Nuk ka pik, s'ka pik. Nuk ka pik, se shihet edhe këtu në video, nuk starton. Okej, domethënë ka defekt, kabli është në rregull, në gjitën. Të mosëm me kablin, rrimës. Marrë duke orë tensioni këtu në të kablin. Qesëm këtu në alternative. Edhe e mosim. Dyshin 24. Domethënë nuk shkej është, rryma është të shku. Të hinë mana kablu domethënë për që në rrymë në që. E hekëm për rrymës. Edhe e hapim, open. E hapim. Hekëm kablin herë. Kemi hekë për rrymës. Hekëm kablin. E hapim 1, 2, 3, katastrofa hekëm. Okej. Tash që kjo është. E hekëm këta. Kjo është, plaka është. SARS 51R1 versioni është 8.0. Kjo është bordi. Se shihet në që kemë parë rezistenca. Mune me kono kjo, të mëhën këta ti ka hinë rryma 300 volt, 300 e dishka volt. E ka përgjë të mëhën tensioni lartë. Ta është në morëm kështë, edhe qesim të rezistenca. Mosëm qitë rezistencen. Qëta. Sa është, dhe mëhën problemi është të rezistenca. Kjo rezistenca këtu. Atëherë dhe mëhën problemi është të rezistenca. Rezistenca është të qame. Se shihet edhe në video. Është kakais. Shka qa këtu. Atencion lart. Mund me shku edhe kjo. Edhe kjo i ceja dhe mëhon. Mund t'jetë defekt. Kjo i ceja. Shpa shihet lërë në kë. 304 gënë. Dhe mëhon edhe kjo dhe ka shku, të shumë mësëm këta, kjo është e prishne, broken, kjo është 10 ohm, mësëm diodat, edhe këtu diodat, edhe këshëm, dhe mëhon këtu del, tani voltajit del, e ka koncentrojnë 35 volt, dhe me thonë këtu dhe me dal 12 volt. Tash e shihni, në mosim. Qesim në diod. Kjo dioda këtë për e bëdera, edhe kjo normal të dhe për e bëdera. Një është dioda për e bëdera. Jo. Në regull është dioda. Nëse dioda është në regull. Okej. Mosëm dhe kjo diodën këtu. Edhe kjo dioda është në regull. Okej. Mosëm tani kjo diodën këtu. Në regull është edhe kjo dioda. Tani mosëm kjo dioda këtu. Mirë është. Kjo rezistenca është e prishne. Mundë me konë edhe kjo prishne. Dhe më ndryshon e këto edhe këto. Këtu dyja janë dyshim ta.
Se janë prishur, no? Në ta për me vërtetu pak ma mirë, e shkojna edhe e këshyrim këtë rezistencën. Ne bona kaft zi kaft dukat. Shkojna këtë bona kaft. Ishte kaft, jo, ishte kaft. Kaft, pal, qëta shkojna. Kaft zi kaft gold. Këtë është 10 ohmësh. 10 ohm. Rezistenca është 10 ohm. Tani morëm ndryshojna edhe këtë 10 ohm edhe lënë në kënd 304 në kë, kjo është rezistenca 10 ohmësh. 10 ohmësh. Okej? Tash na për mos më humbur më shumë kohë, në morëm e ndryshojna. I heqëm. Remove. Tash ndryshojna. Ndryshojna stosin. Kemi e rezistosin. Rezistosi është shifet kaft zi, kaft dukat zi. Okej, bjen 10 ohm. Okej. Dhe tam e hekëm edhe këtë i cëntë. Këllana me heket i cëntë. Dhe e hekëm edhe këtë i cënë. Remove. Okej. Dyë të qëtë, të mëndru, nev. Lënë këtë 304, gënë, nev, edhe rezistencën. Kjo është edhe tam, edhe këta ndryshona, ekëm këta, edhe këta dhe më në këtë pështë. Ndryshona, fillojna me hekshën e këti XS. Okej, kan du gjøre det? Prøve. Gå igjen. Okej, du må forstå det. Forstå nok det. Pastru. I morëm me si të ndërshta, trejen. Kjo është e reja. Nev. Instalojmë këtë qesën. Zëp, në dhe pikë. Petit petit, donc il pique.
peak. Tash e pastrojna. Tash e pikëm resistencën këtu. Tash do më hanë këna ndryshu këtë dyja janë peshta. Tash e resistencën e ndryshojna. E hapim këtë vrimat. Për ta futur resistencën këtu. Okej, kemi hapur. Tani vendosëm këtë resistencën aty. Nuk e këmë vendos të. Kështu. Pasëm resistencën. That arm. Okej, tani instalojmë resistencën. Instalojmë resistencën. Kemi që në vend të. Okej. Tani veç që e pikëm këtu. Rregullisht. Tani e pikëm këtu. Okej. Okej, kemi pikë. Tash na para se me po provë, e mos e më herë është në rregull. Ndeshja është në rregull. Para se me provu, para se me qitë, e provu mos e më herë. Dhe të okej. Në tani këshim këtë, në rregull është. Këtë diodet edhe mos e mirë është. Tash e mosëm që të, dhe më hanë që e ndryma, dhe më hanë që kja është në këshia, dhe më hanë këtë, mosëm më që këtë, dhe më hanë këtë diskapacitor. Diskapacitor ka shku. Edhe këtë diskapacitori do më nuk prish, pi tensionit lartë, për mbrojtje është kjo. E hekim këta. Problem, diskapacitor. Okej, remove. Kjo është diskapacitor. Për tensionit lartë, do më hanë ka pelsit. Që shifet edhe në kë është kë 275 21 36. E shofim tash mos e më dhe herë. Është dhe që të problemi. Dhe më hanë edhe kapacitori, dhe më hanë diskapacitori është i prishën. Broken. Okej, e gjojmë në qëtë dhe më hanë broken është. Edhe kë.
En zitten de hangt en broken capacitor. Dat hier komt de capacitor de hang. En dan ook toe. Help on Raymond. Dat is dan de blokken dat er zitten. Kijk hem helper. Raymond. Dat is dan de blokken dat er zitten. Dat is net. Niet tension net. Oké. Misschien beter. Kem ik dan. Het is dan. En weer volgens. Stel hem. Come salió. Ok. Dan een buona test. Buona test, buono. Goed. Het is een ruimen. Het is een ruimentas. Oké, ik moet het ruimen. Dan ga ik daar nog toe. Oké. Tasti e testuna. De prona, testuna. Yes. Dat is een regel. Dat is ook dolin. Dat is ook dolin. Dat is ook dolin. Taştı emasım dolin şitu ne kondensator sabadal. Emasım dolin taşıtı saval padal. Emasım şitu. Nu might peak chastiteit. Ne capacitor. Capacitor işte. Nu might peak chastiteit. De han ast oké. Dan kan er pas succes. Kan er zo iets doen. Ja, dat zit het de han. Zit ik pas de han pelsit na pe tension niet te laat. Ten gaat pusten. Oké, de han. Dan is jiska ne regel. Buona e contacto. Kabelin. Dan kan ik op. Dus ik op hier, hè? Justo. Kabel justo. Justo. Yes. Yes. Ja. Kijk eens even. Zit eens door. Zo.
een momentjes erin. En dan zie je hem openen. Schaarsregel. Stijgen. Manuel. Auto.